Ishë ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Dalio e thotë se marrëveshjet me Shtetet Bashkuara dhe Kosovës janë të forta, por pranon se veprimet e fundit të qeverisë në Prishtinë i kanë vënë në vështirësi këto lidhje. Në intervistë për Zërin Amerikës, ambasadori u shpreh kritik dhe ndaj qasjes së Shtetet Bashkuara dhe Bashkimit Evropian ndaj Serbisë. Sipas tij, Kosova do duhet të ishte më e gatshme të dëgjonte këshillat e Washingtonit dhe Brukselit, nëse ato do t'i përgjigjeshin më seriozisht kërcënimit që qeveria serbe paraqet ndaj Kosovës dhe demokracisë në rajon. Por gjithashtu, ish ambasadori theksoi se Kosova duhet të përmbush detyrimet për një shoqëri shumë etnike, integrimin e serbëve në vend të krijimit të asociacionit. Pyetja se cila është rrugdalja për hartuesit e politikave në Kosovë dhe në Washington nga kjo situatë, ish ambasadori deklaroi se mënyra për të dalë nga kjo situatë është të kthehemi tek ajo që Kosova ka dashur të jetë në fillim, një demokraci multietnike në Ballkanin Perëndimor, me një gjithëpërfshirje më të mirë të serbëve dhe pakicave të tjera në vend.